ata, më pastaj të ndërprej një gjë të tillë dhe më pastaj kushdo që prej mediave dëshiron që të qëndroj mund ta bëjë një gjë të tillë, mund të qëndrojë në gjykatore, mirë po duke mos incizuar edhe mos regjistruar më tutje. Dvojka. As you can see, the panel is the same like on the previous session. Ashtu siç edhe mund ta vreni, trupi gjykues është I njëjti në përbërje sikurse edhe në seancën e kaluar. Because the request for disqualification of some of the panel members and the presiding judge were found unfounded and rejected. Me që kërkesa për përjashtimin si të disa antarëve të trupit gjykues, ashtu edhe kërkesa për përjashtimin e kryetarit të trupit gjykues është refuzuar si e pabazë. By the president of the basic court. Nga ana e kryetares së gjykatës themelore. Let's first check who is here. I can see that Avokat Berisha is here. Fillimisht të kontrollojmë se kush është I pranishëm këtu dhe mund të shoh që zotëriu mbrojtësi avokati Besnik Berisha është I pranishëm. We're still waiting for the defendant Azem Sylla. Dhe në ndërkohë jemi duke pritur për të pandehjurin Azem Sylla. Bart Ademaj. Bart Ademaj? Nejmedin Sejdiu. It's Teuta Beka okay. in replacing Mr. Bart Ademaj for the defendant Shaban Sylla. Okay, is the defendant Shaban Sylla here? Ashtë I pandehuri Shaban Sylla I pranishëm. Can we correct this because Nejmedin Sejdiu was not in the list of lawyers here and he was just called ex officio by the chamber on the day that I was supposed to be absent. Yes, this is... Yeah. First, I will ask everybody when you start talking to state your names because it's easier for the court recorders. I think court recorders. Fillimisht do të kërkoja prej gjithë mbrojtësve që kur të marrin fjalën të thonë emrin e tyre për shkak të numrit të madh të avokatëve. Thank you, Your Honor. Just to clarify that Mr. Nejmedin Sejdiu was not. Yes, of course. Is Avokat Afrim Salihu here? Dhe zotëri Berisha theksoi se vetëm dëshiroj të qartësoj se mbrojtësi më pashëm më shtirur ex officio dhe nuk do të jetë më tutje e pranishëm. And the defendant Shpresim Uka? Afrim Salihu për të pandehurin Shpresim Uka. Yes. Is Shpresim Uka here? Shpresim Uka është këtu? Yes. Okay. Gzim Kolçaku or Avokat Benita Berisha? A është Benita Berisha apo Gzim Kolçaku? Gzim Kolçaku. Okay. She was with the replacement authorization. Fahreddin Gashi? Fahreddin Gashi? Is here. Florent Latifaj? Florent Latifaj. Present. Arton Vila? Arton Vila? Advokat Ramis Krasniqi or Ndue Taçi? Avokat Ramis Krasniqi apo Ndue Thaçi? Ndue Taçi. Ndue Thaçi. Ndue Thaçi. Haxhi Milaku? Haxhi Milaku? And Ilas Sylla? Dhe Ilas Sylla. Advokat Rekaj, Tahir Rekaj? Avokati Tahir Recaj. No. Okay. Yeah. Avokat Adem Vokshi? Mbrojtësi Adem Vokshi? Urim Vokshi with a replacement of on behalf of Mr. Adem Vokshi. Sabedin Haxhiu? Sabedin Haxhiu? Granit Vokshi? Granit Vokshi? Nora Veliu replacing Mr. Granit Vokshi with the power of attorney for replacing him. Thank you. Avni Maksuni? Majuni? Avni Majuni? Here. Qerim Metaj? Qerim Metaj. Present. For Gazmend Gashi? Për Gazmend Gashin. Basri Jupoli? Basri Jupoli. For Ramadan Uka? Për Ramadan Ukën. Bahri Besimi? Bahri Besimi. Present. For Abdurrahman Brajsori? Për Abdurrahman Brajsori. Halim Koliqi? Halim Koliqi. For Ndue Palushi? Për Ndue Palushin. Životin Jukanović? Živojin Jukanović.
Present. For Lubomir Vujovic. Për Lubomir Vujovic. Arianit Koçi. Arenit Koci. Morning. For Shqipe Maksuni. Shqipe Magjuni. Marjuni, sorry. Present. Rajib Zeneli. Ragib Zeneli. For Elhame Uka. Për Elhame Uka. Madam Elhame Uka, she is at the orthopedic warden. She has injured her hand and perhaps at the meantime she will be joining us in the courtroom. Okay, thank you. Në rregull, faleminderit. Fehmie Butuci. Femije Bityqi, For Umni Sopiani. për Lumnie Sopjani. Basri Murina. Basri Morina, For Sami Macedonci. për Sami Maqedonci. Bayram Tmava. Berant Mava. Even his client is also present, says Mr. Tmava. Thank you. Faleminderit. Jafer Malici. Jafer Malici. Replacing Mr. Jafer Krasniqi is Madam Albana Kelmendi. Thank you. Ramadan Mavrai. Ramadan Mavraj. Okay. Thank And Arben Geci. Si dhe Arben Geci. Arben Geci. Arben Geci është? Mustafa Halili. Mustaf Halili? Okej, më falni, Mustaf Haliti? Khairullah Berisha, yes. Zotri Mustaf Haliti thot prokurori është në njëjtin pozitë si kurse që është edhe Abdullah Berisha. Somebody knows if Arben gets is here, just ask him. Because he was probably summoned. He was here. Oh, he was. Last time he was present. I think so. Or not? Because I think he was. he was last time he was present. So to separate him with what to do? Oh. Very well. Cannot separate. No. A është dikush këtu që një avokatin Arben Geci? Well, we know him, Your Honor, but I don't think we have any. I mean, we can find his number if needed, but that's all Nëse we është can nevoja, do. thot zoti Yes, Berisha, please. që mund ta gjejmë numrin e tij, nuk është se nuk e njohim, po se nuk është këtu. Okay. Okay. What is his number? 044 588. 588 512. That's Okay, until we are waiting for Also, Avocat Arben Geci. and also the client. Në ndërkohë përderisa po presim për avokatin Arben Yes, Geci, and also Elhame Uka. edhe njëkohësisht po presim edhe për Elhame Ukën. The court was provided with an application by the state prosecutor for issuing an order to continue the criminal proceedings against the defendant Khairullah Berisha. Gjykata ka pranuar tashmë një urdhër prej prokurisë së shtetit për të vazhduar procedurën penale me tutje ndaj të pandehurit Abdullah Berisha. Avocat Taci, Mbrojtësi Thaçi, Mr. Prosecutor, si dhe I can inform you Prokuror. that the court më duhet një ftoj se gjykata issued an order ka that the dhënë criminal proceedings against the defendant Khairullah Berisha ka dhënë urdhër që procedura penale ndaj të pandehurit Khairullah shall be Berisha continued in absentia until further of the order of the court. do të zhvillohet në mungesë të tij deri në urdhrin pasues të gjykatës. Faleminderit Here you ndërrohet are, gjykatë për Mr. informacion. Prosecutor, Zoti the prokurori, order. ja urdhri i gjykatës për Avocat juve. Taci, Avokat Thaçi, it's still being translated.
I don't think this is an obstacle to continue today, but you will be provided with this order as soon as it's being translated into Albanian. I nderuari zotëri Thaçi, urdhri në fjalë është duke u përkthyer, mirë po nuk mendoj se paraqet ndonjë pengesë për të vazhduar me seancën e sotme edhe me tej. Në ndërkohë sapo që përkthimi i urdhrit jetë i gatshëm, sa më shpejt që jetë mundur do t'ju dorëzohet juve. Honorable Presiding Judge, in regards to this issue, I'm wondering whether the provisions of the Criminal Procedure Code are violated if we are going to move further with the criminal proceedings in absentia of the defendant. I would like you, ex officio, to safeguard this issue. Thank you. To take care of this issue, safeguard this issue. Mund ta shpjegoj nëse mundeni. Yeah, Mr. Defense Counsel and members of the panel are aware of the situation. Si mbrojtësi ashtu edhe antarët e trupit gjykues janë të njoftuar sa i përket kësaj situate. There are two defendants in this case who are fugitives. Ekzistojnë dy pandjerë të kësaj lënde, të cilët janë të arratisur. One of them is Mustafa Haliti and the other one is Ariola Berisha, who is his brother-in-law. Njëri prej tyre është Mustafa Haliti, ndërsa tjetri është Hajrullah Berisha, që është dhëndri i tij. There is an order for arrest against both of them. Urdhri për arrestimin ndaj të dyve është tashmë lëshuar. They both are owners of properties that are subject to confiscation. Që të dy janë pronarë të atyre pronave të cilat u janë nënshtruar konfiskimit. In accordance with Article 8 of the Law on Extended Power of Confiscation, në përputhje me ninin 8 të ligjit për kompetencat e zgjeruara të konfiskimit, the prosecutor applied for a continuation of the criminal proceeding. Prokurori ka paraqitur kërkesën për vazhdimin me tej të procedurës penale, only for the purpose of a confiscation. Vetëm për qëllime të konfiskimit. The application with reference to Mustafa Haliti was granted in November 2016. Kërkesa sa i përket të pandehurit Mustafa Haliti për këtë çështje veç se në nëntor të vitit 2016 ishte miratuar. And the application with reference to the defendant Hajrullah Berisha is being granted now. Ndërsa kërkesa sa i përket të pandehurit Hajrullah Berisha është miratuar tash. In these cases, in accordance with the special law on extended power of confiscation, në këtë rast, sipas ligjit të posaçëm për kompetencat e zgjeruara sa i përket konfiskimit, the defendants must be represented by their defense counsels. Të pandehurit duhet të jenë të përfaqësuar nga mbrojtësit e tyre. Which means that even in cases of non-mandatory defense, the counsel must be present in court. Që nuk kupton që edhe në rastet e mbrojtjes së domosdoshme, megjithatë mbrojtësit duhet të jenë të pranishëm gjykatore. That's why the presence of a representative of a counsel of Mr. Berisha will be always necessary. Mu për këtë arsye, përfaqësimi nga ana e zotërit Berisha dhe për zotërin Berisha duhet të jetë gjithmonë i nevojshëm, as well as the presence of the defendant of Mustafa Haliti, who is not currently here. Njëkohësisht edhe përfaqësuesi, mbrojtësi i zotërit Mustafa Haliti, i cili tash për tash nuk është këtu. I just note that the conclusion of such proceeding Dëshiroj të vënë theks që përfundimi i një procedure të tillë is not an acquittal or a conviction of the defendant, nuk është as lirim nga akuza e as dënim i të pandehurve, but it's a declaration that the defendant committed or did not commit the criminal offense. Mirë po është një deklarim që të pandehur qoftë e kanë kryer apo nuk e kanë kryer veprën penale. And in the case the court declares the defendant committed the criminal offense, dhe nëse gjykata shpall se të pandehurit kanë kryer veprën penale, the property is confiscated. Atëherë prona do të Yes, an absolute right. Mr. Prosecutor. Yes, sorry. Because of the Yes, an absolute. You're right. Yes, an absolute right to be retried. Nëse kthehet i pandehur në Kosovë, e ka të drejtën absolute të rigjykimit. So the purpose of the presence of the counsels of these two defendants is only related to confiscation. Prandaj prania e këtyre dy mbrojtësve të këtyre dy të pandehurve ka të bëjë vetëm me procedurën e konfiskimit. This is
the provision of the special law on extended power confiscation. Këto janë dispozitat që përcaktohen ashtu sipas ligjit për kompetencat e zgjeruara të konfiskimit. Okay. Në rregull. We have a certificate from Klinički Centar Beograd. E kemi një certifikat prej qendrës Klinički Centar Beograd, qendrës klinike në Beograd. In regards to the defendant Nuhiuka, Kjo është sa i përket të pandehurit Nuhiuka, who is a patient of this hospital. Who is a patient of this hospital. I cili është pacient i shtrirë në këtë spital. So far, his current condition is the following. Dhe deri me tani gjendja e tij shëndetësore është si në vijim. He is not able to participate in the trial. I nderuar gjyqtar, ndoshta në çështje të tilla janë konfidenciale, thotë zoti Berisha, dhe gjyqtari thekson se megjithatë i pandehur nuk është në gjendje që të marrë pjesë në gjykim. Mr. Prosecutor, can I ask of your opinion on the application of Article 36, severance of the proceedings against Nuhiuka? I nderuar veçimin të procedurës sa i përket të pandehurit Nuhiuka në përputhje me nenin 36. Yeah, I think his position should be severed and severed, sorry, and suspended. Dhe njëkohësisht pezulluar. And we can proceed in regards to all the other defendants. Dhe mund të vazhdojmë në njëjtin drejtim sikurse me të dy pandehurit tjerë. Avokat Rekaj. Mbrojtësi Recaj? Mbrojtësi Recaj, më falni, nuk është. Advokat Rekaj is not here, so cannot find a motion. We can do it ex officio and Yeah, as a sure. panel and separate them. Yeah, yes, please. We are all in the same case. Can we have communication Okay, that's request from prosecutor or for party with judge? I don't have decision of president of court. Me që gjithë jemi njëjtat palë këtu. S'po të marrë vesh apo thuaj zotërim. Fal. Can I have decision of president of judge about Mr. Berisha's request? E nderuar gjyqtar, me që gjithë jemi të përfshim në një njëjtën çështje, do të kërkoja të kem përgjigjen e kryetares së gjykatës themelore sa i përket kërkesës së mbrojtësit Berisha. But this is not the obstacle to continue that they don't have it. yes, you will be provided with it. Natyrisht se do t'ja japim. Do you understand English? We discussed it with Judge Mikolan. I suggest that we can sever the case against Nuhiuka. Nuhiuka is in a hospital in Belgrade. He is unconscious for more than 2 weeks and he is in coma. Okay. So, since we have the opinion of the prosecutor Me që tashmë e kemi mendimin e prokurorit and the defense counsel of Nuhiuka is not present, dhe njëkohësisht me që avokati mbrojtës i të pandehurit Nuhiuka nuk është i pranishëm, the court comes with the following ruling. atëherë gjykata merr këtë akt vendim. The criminal proceedings against the defendant Nuhiuka, Procedura penale ndaj të pandehurit Nuhiuka, charged with count 1, i akuzuar për 3, veprën penale të parë, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, and 8 si dhe 8, shall be severed from this main trial do të veçohet prej këtij shqyrtimi gjyqësor and conducted separately. dhe se do të zhvillohet ndarazi. Pursuant to Article 37, Kjo është në pajtim me nenin 36, 3 of the CPC, no appeal against this ruling shall be permitted. në pajtim me nenin 36 pika 3 të kodit të procedurës penale, ankesa ndaj këtij akt vendimi nuk është e lejuar. I have information that the defense counsel of Mustafa Khaliti will be present in 1 hour. Kam informacione që në ndërkohë
avokati mbrojtës i të pandehurit Mustaf Haliti do të jeti i pranishëm për 1 orë, pas 1 ore. Yes, Advokat Berisha. Thank you, Your Honor. Good morning. Two things I would like to bring to your attention. Mirëmëngjesi, faleminderit të nderuar gjyqtar, janë dy gjëra që desha ti ja u sill në vëmendjen e juaj. First, I know that we have no right to appeal on the ruling for severance of the proceedings against Mr. Uka. Fillimisht jam i vetëdijshëm se nuk kemi të drejtën e ankesës për veçimin e procedurës ndaj të pandehurit Nuhi Uka. But since the count 1 includes him in co-perpetration with my client, Mirë po me që pika e parë e akt akuzës e përfshin zotrin Nuhi Uka në bashkëkryerje me klientin tim. and it's quite important, his presence and the circumstances that he spoke, if he spoke, and what is alleged in the indictment. Dhe është e rëndësishme që prania e tij sa i përket rrethonave, nëse ka fol, nëse ka folë në gjë të tillë, po ashtu edhe për pretendimeve që janë të theksuara në akt akuzë. I would like the record to reflect that we object to that request of the prosecution submitted before you ruled. Dhe dëshiroj që në proceduar të shënohet se ne kundërshtojmë kërkesën e prokurorit për të cilën ju më pastaj morët akt vendimin e juaj. As I said, because it's in Bashkëkryerje edhe në mbrojtërin tim dhe e konsiderat si kryesuesin e grupit të organizuar kriminal. So this is for this part, Your Honor. Kjo është pjesa e parë e nderuar. A second issue that I would like to ask the panel is whether we can have the status of my request for protection of legality. Ndërsa çështja e dytë që do të kërkoja për trupin gjykues të di është se si është gjendja me që siç edhe ju e dini një kërkesë të tillë ne kemi parashtruar me kohë. Falë zotrin Berisha, po mikrofonin për. Act both rulings Ne kemi kundërshtuar të dy akt or vendime. objected. And I believe that we are entitled to have a response from that legal remedy. Dhe mendoj se ne gëzojmë të drejtën e një përgjigje ndaj një mjeti të tillë juridik. And the only authority who can give us that response, Dhe se autoriteti vetëm që mund të na jap atë përgjigje, unless it was filed from not an authorized person and not in time, përveç nëse do të ishte e dorëzuar nga personi jo autorizuar dhe jo me kohë, is the Supreme Court. është gjykata supreme. So I would be grateful if you could give us their ruling, if there is a ruling. Prandaj do të ishim shumë falendërues nëse do të mund na japni akt vendimin e tyre, po që se ekziston një akt vendim i tillë. If there is no ruling, Your Honor, E nëse nuk ekziston ndonjë akt vendim, it means that we have to wait for that ruling. kjo në kupton se ne do të na duhet për This. Dhe kjo është praktika që ne kemi zhvilluar deri më tani, kemi zbatuar deri më tani për gjatë këtyre 16 ditëve të praktikës gjyqësore. And third thing, Your Honors, Dhe e treta, I received late afternoon yesterday the decision of President of Basic Court, dje pas dite, do dikur kam pranuar vendimin e kryetarës së gjykatës themelore, which found that, as you cited, the request filed on behalf of Mr. Sylla is not grounded, e cila theksonte njëkohësisht sikurse edhe citua aty që kërkesa e parashtruar me emër të zotrit Sylla është e pa bazë, but for the sake of transparency, mirë po për hir të transparencës, I'd like to inform the panel and the prosecutor too, do doja njëkohësisht njoftoj si trupin gjykues ashtu edhe that, prokurorin that yesterday in the morning, që dje në mëngjes, while I was in another trial here, përderisa isha duke marrë pjesë në një shqyrtim gjyqësor tjetër këtu, my office filed the motion to Kosovo Judicial Council zyra ime ka dorëzuar tashmë propozimin tek Këshilli Gjyqësor i Kosovës to the attention of the President of Kosovo Judicial Council. Për vëmendje të kryesuesit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. It was also addressed a copy of it
to the President of Republic of Kosovo Dhe një kopje e tillë është adresuar edhe presidentit të Republikës së Kosovës and the Minister of Justice. dhe njëkohësisht ministrit të drejtësisë. I'm happy to provide a copy for the court and the prosecution. Me gjithë dëshirë tani u dorëzoj një kopje si trupit gjykues ashtu edhe prokurorisë. And this, I believe, it's worth being translated properly for the panel. Dhe konsideroj se ky dokument ja vlen që të përkthehet mirëfilli për trupin gjykues. And you will see in the last page of this submission that was filed also on behalf of Mr. Sylan based on his request. Dhe në faqen e fundit të këtij propozimi që është parashtruar njëkohësisht në emrin e zotërit Syla dhe me kërkesën e tij, There are 3 requests basically janë included here. në të janë të përfshira në parim 3 kërkesa. The very first one is that this request to be discussed Kërkesa e parashtruar the same to be voted from the council, not as individual, meaning not the president of the Kosovo Judicial Council, dhe që e njëjta çështje të vendoset për votim jo vetëm nga kryes dhe se zyrtarisht të njoftohet juve, më falni, njoftoheni ju të nderuar dhe njëkohësisht misioni e Euleksit to suspend the proceedings, the current proceedings, until they decide on this motion, që ju dhe njëkohësisht ata të pezullojnë këtë procedurë, pra procedurën e fjalë derisa të merret vendim it is right now. Ashtu që përmes vendimit, ashtu që propozimi i parashtruar të miratohet dhe me atë të anulohet apo të zhvlerësohet vendimi i Këshillit Gjyqësor me të cilin është vendosur që përbërja të jetë shumicë e këtij trupi gjykues në shumicën ashtu siç është. It is a very detailed reasoning inside. Për brenda atij propozimi ekziston një arsyetim të hollësishëm. That's what Mr. Syla believes that should be done. Dhe një gjë të tillë zotëri Syla e konsideron se është e nevojshme të bëhet. And as his defense counsel, I have to follow his instructions to, as long as they are within the legal framework of Kosovo. Dhe përderisa jam avokati i mbrojtës, më duhet të respektoj dhe të përmbahem udhëzimeve të tij përderisa jam brenda kornizave ligjore të Kosovës. So, thank you for your patience and kindly ask an answer from the panel. Thank you. Faleminderit për vëmendjen juaj dhe me mirësjellje do të kërkoja një përgjigje prej trupit gjykues. A couple of things. Avokat Arbengeci is coming in an hour. Janë disa gjëra që dua t'i them dhe me që avokati Arbengeci do të na So now we'll pas have një ore. 1 hour break. Ashtu që tash do të bëjmë një orë pushim. Or No, it's like until like 11:10. okay. Okay. A dëshiron Yes, please. trupi gjykues që të marrë një mendim sa i përket kësaj çështje? 11:20. That should be always there.
Very briefly, this is not a reason to adjourn or suspend the trial. Shkurtimisht nuk dua të them që kjo nuk është arsye për të shtyr apo për të pezulluar shqyrtimin gjyqësor, gjykimin. And neither the request for protection of legality nor the request to Kosovo Judicial Council. Qoftë asnjëra, kërkesa për mbrojtjen e ligjshmërisë apo kërkesa e parashtruar te Këshilli Gjyqësor i Kosovës. The request for protection of legality against a ruling that confirms the indictment, to my opinion, is inadmissible. Sipas mendimit tim, kërkesa për mbrojtjen e ligjshmërisë e parashtruar në kundër akt vendimit me të cilin është konfirmuar akt akuza është e papranueshme. This is also the opinion of the appellate state prosecutor. Dhe njëkohësisht i njëjti mendim ndahet edhe prej prokurorisë shtetërore të apelit. Therefore, we should proceed ahead without any problem. Mu për këtë arsye konsideroj se duhet të vazhdojmë më tej pa ndonjë problem. I think the code doesn't foresee any kind of suspension of adjournment in these cases. I'm sure of that. Mendoj se kodi nuk parasheh dhe jam i sigurt që nuk parasheh ndonjë pezullim apo ndonjë shtyrje në raste të tilla. I don't know about the practice, but that's what the code states. Nuk e di apo nuk e di, nuk e di praktikën, mirë po megjithatë kjo është ajo se çka theksot kodi. The same goes for the request to Kosovo Judicial Council. Dhe e njëjta gjë vlen edhe sa i përket kërkesës së parashtruar tek Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Mutatis mutandis, I had another case, I was a prosecutor in another case. Përshtatshmërisht kam qenë edhe prokuror, kam pas një lëndë tjetër. We filed a request to Kosovo Judicial Council to assign the case to ULEX judges. Në cilin rast kërkesa është parashtruar që ajo lëndë të caktohet gjyqtarëve të EULEX-it. The Kosovo Judicial Council took 3 months to make a decision. Dhe Këshilli Gjyqësor të Kosovës ju është dashur të i marrë kohë 3 muaj për të marrë atë vendim. And in the meantime, we were not allowed to suspend the trial. Dhe se në ndërkohë, derisa është marrë ai vendim, neve nuk na është lejuar që të e pezullojmë gjykimin. So that's the same both ways. E njëjta gjë vlen edhe kësaj. So my opinion is that we shall not suspend the trial. Prandaj mendimi im që ne nuk duhet dhe nuk duhet pezulluar. Please be brief. I will be brief. I don't know if I made myself clear. We have not submitted a request for protection of legality to the prosecution of SPRK or to the appellate prosecution. Nuk e di se isha e qartë, megjithatë kërkesa jonë për mbrojtjen e ligjshmërisë nuk është parashtruar as tek prokuroria speciale, as tek prokuroria e apelit. Our request, it's been Please submitted. don't interrupt each other. Mos ndërpresni tjetër. Thank you. And our request, it was addressed to the Supreme Court. Kërkesa jonë ka qenë e adresuar drejtuar Gjykatës Supreme. The only authority who has the power and competence to say admissible or not admissible, permissible or not permissible. I vetmi autoritet që ka të drejtën e jurisdiksionin, kompetencën për të thënë e pranuar, e jo e pranuar, e lejuar, e pa lejuar, është Gjykata Supreme. Thank you. I have to add, I just thought that you... No, please. Okay, Vazhdojmë. thank you. Regarding the second motion, Your Honor, Sa I përket propozimit të dytë, i nderuar kryetar. I heard in media last night Përmes mediave mbrëm kanë dëgjuar that President Këshilli Gjyqësor i Kosovës do ta adresojë një çështje të tillë, do ta diskutojnë në takimin e tyre të radhës në javën e ardhshme. So we are not talking for 3 months Kështu që nuk është çështje e 3 muajve, because this situation goes to the detriment of Mr. Sylla. me që një situatë e tillë është në dëm të zotërit Sylla. We cannot prejudge the outcome of this or the other one, Ne s'mund të paragjykojmë rezultatin qoftë të këtij propozimi apo të kërkesës, but as stated, we have reasons to believe mirë po siç e theksova, ne kemi arsye që të besojmë that Mr. I kindly ask you to have this motion translated first, Fillimisht me mirësjellje kërkoj që këtë propozim ta keni të përkthyer, review it, ta shqyrtoni, the circumstances put in here, të shqyrtoni qoftë edhe rrethonat e parashtruara aty,
And I think you will come to the conclusion that it's better to wait. Dhe sigurisht mendoj se do të dilni në përfundim se është më mirë që të presim. Because the worst scenario is like losing this day, which we still don't have a defendant present. Sepse në skenarin më të keq të mundshëm është humbja e kësaj dite sotme, për cilën përkundër kësaj akoma nuk e kemi një të panderur të The pranishëm. one that they said is in orthopedic word, which I'm not sure if appeared yet. Të pandehurin që theksuam më herët se gjendet në klinikën e ortopedisë, e për cilën nuk jam I sigurt se është paraqitur So I appreciate akoma. your efforts, and I hope that you don't take those motions that we're filing to the detriment of my client, which it would be catastrophic situation. I shmoj përpjekjet e juaja dhe shpresoj që këto propozime do t'i merrni dhe nuk do t'i merrni në dëm të mbrojtësit, klientit tim, sepse do të ishte një situatë pa lakmueshme, katastrofike. A Russian is not going to serve justice. A Russian. Acting hastily. Veprimi me nxitim nuk do t'i shërbente drejtësisë. And I think we all feel sort of Russian here. Dhe konsideroj se gjithë tu ndjehemi si në nguti, which I believe that in a normal mendoj se në një botë normale, në një drejtësi normale, drejtësia duhet të marrë rrugtimin e saj dhe se palët duhet t'i parashtrojnë dhe t'i mbrojnë të drejtat e tyre më së miri se si mundën. Last 13 months, Your Honor, we had no move or movement. Për 13 muaj, kjo është e fundit, nderuar kryetar, për 13 muaj nuk kemi pas ndonjë lëvizje apo lëvizje shumëta. So we need the responses of our motions to be considered. Thank you, Avocat Berisha. Faleminderit avokati Berisha. First, I want to assure you that we have to find the balance. Prandaj na duhet gjejmë një barazpesh. Your request for the protection of legality is pending before the Supreme Court. Kërkesa juaj për mbrojtjen e ligjshmërisë është tashmë në pritje në Gjykatën Supreme. When we have the ruling of the Supreme Court, Dhe sapo të marrim aktvendimin e Gjykatës Supreme, we shall take it into full consideration, do ta marrim plotësisht në konsideratë. even if the indictment is dismissed. Qoftë edhe nëse ndodh që përmes saj aktakuzat hidhet poshtë. We discussed with the other court panels your request at the KGC. Kemi diskutuar me antarët e trupit gjykues tashmë sa I përket kërkesës tuaj të parashtruar tek Këshilli Gjyqësor I Kosovës. It's good to know that we shall have a decision of the KGC in a week. Dhe është gjë e mirë që tashmë e dim që vendimin e Këshillit Gjyqësor do ta kemi pas një jave. But we don't think your request is a reason to adjourn the case today. Mirë, po nuk konsiderojmë që kërkesa juaj e parashtruar të KGK-ja është arsye që do të na mundsonte ta shtyjmë lëndën rastin për sot. If your request for annulling the decision of the KGC for EULEX majority is granted, Nëse kërkesa juaj që përmes cilës keni kërkuar anulimin e vendimit që trupi gjykues të jetë përbërje shumicë prej antarëve të EULEX-it, gjyqtarëve antarë të EULEX-it, the case should start again anyway in front of a different panel. atëherë megjithatë lënda do të fillojë nga e para një trupi tjetër. Now we will have break until 11:30. Tash do të bëjmë pauzë deri në ora 19:30.
Zotrit Mava. Honorable Presiding Judge, members of the panel, and dear Mr. Prosecutor. It is my habit, whenever I'm in a courtroom and I see that there is non-compliance to the provisions of the law, I do react. Your Honor, your decision for non-severance of the proceedings for those two defendants that are not present it's a direct violation of substantial provisions of criminal procedure. It is, in addition, in direct breach of the human rights, fundamental human rights and freedoms, Article 6 Convention. However, the possibility not to sever the proceedings was actually a provision that was allowed by the previous Criminal Procedure Code. However, due to the remarks of the European Council stating that the Article 6 of European Convention of Human Rights is not being adhered, it has been amended. In previous situations, whenever we encountered the same situations, every time the proceedings were severed. I believe that you will reconsider once again your decision and you will find whether the motion of the prosecutor is or it is not lawful. And nevertheless, for me as a defense counsel in this criminal matter, it is yet this decision of yours, it is favorable to me. Because it constitutes already a substantial violation, therefore the second instance court ex officio will have to take care of it. And there are two technical issues, very briefly if you allow. The first is, I would kindly ask my honorable learned colleagues who do speak the English language, for the sake of economy of proceedings, I will that along with the defense counsels, also the defendants should be set in such an order as they are aligned in the indictment. Regardless how this rule is going to be applied in the future, I may be seated completely in the back. But we don't need to push each other with the elbows and get the front seat, although you are not in the first line of the indictment. Thank you, Your Honor, Presiding Judge. First, Advocate Morina. Zotri Morina? No, you were first. Sorry about that. Okay. Mr. Kotzi had a technical issue. Okay. Mr. Milako says, Honorable Presiding Judge. With a professional courtesy, I would like to just remind you I would like to
sa do ne të shkojmë larg proceduralisht, mund të na kthejmë pikën zero. I would just like to remind you the case of the criminal matter Klečka, and that was the lawful composition of the trial panel. And I would like to remind you that regardless of how further we will course in this proceedings, this issue in terms of the lawful composition of the trial panel can bring us to zero. And the Klečka case can serve as a legal ground when it comes that case can be used as an analogy. Therefore, we will be trying to avoid double standards when it comes to the lawful and to the composition of the trial panel. Thank you. Zotri Koci, ju e keni fjalën. I'm not just asking for decision of President Judge of Basic Court, but I also would like to have bunch of requests of Mr. Berisha and request of prosecutor. I nderuar gjyqtar, kryetari i trupit gjykues, më falni, nuk po kërkoj vetëm vendimin e kryetares së gjykatës themelore, mirë po kërkoj po ashtu edhe kërkesën e parashtruar si nga zoti Berisha, disa kërkesa në fakt të parashtruar si nga zoti Berisha, ashtu edhe kërkesat e prokurorit apo përgjigjet e tij. Thank you. We will have a break until 11:30. After the break, no camera shall be admitted. Tani do të bëjmë pushim deri në ora 19:30 dhe pas orës 19:30, pas pushimit, nuk do të lejohen më tutje kamerat. Faleminderit.